Rikthehemi për pjesën e fundit të kafe shëto, miqtë dashur. Rikthehet edhe një mik i emisionit dhe teatri i tij që kemi shumë për zemër, është zonja e Bujtinës që rikthehet në kafe shëto. Është në unë shundi me ne. Mirëmëngjes, mirëmëngjes zoti Shundi. Mirëmëngjes, mersi Gjeta. Si jeni ju? Yes. Mirë, themi, derisa kemi kohë, aftësi dhe mundësi të merremi edhe me teatrin, domethënë që jemi mirë. Edhe. Kjo edhe me teatr ishte në kufitet të trishtës apo ishte entuziaste? E trishtës pak po. Normal që mesazhi që duhet të jap me këtë ka të bëjë me mesazhin që duhet të jap çdo lloj artisti shqiptar. Pra të ngrërë moralin. Okay, le të shpresojmë ashtu. Vepra babi, monokomedi, monokomedi. Monokomedi. Në fakt nuk vjen për herë të parë, ka qenë ka disa ditë që në fund shtatorit që ka filluar në teatrin tuaj. Po. Dhe tani rikthehet çdo diel. Tani do të vazhdoj shfaqja çdo të diel në orën 20 të darkës. Okay. Tani kjo babi është vepër e juaja. Pse babi? Sepse vetë monokomedia përbëhet nga disa, në qoftë se mund të përdorim një term filmik, kinematografik, nga disa episode. Dhe personazhi tregon histori nga e shkuara, nga e sotme. Një nga këto historitë që tregon dhe që e ndan me publikun është dhe problemi i babit të vet. Ky thot babi, jo babai. Po pra pikërisht. Sepse i mat. Pikërisht pra, është karakteri i tillë. Është personaliteti i tillë njerëzor që ka mbetur fëmijë. Okay. Ka mbetur naiv, ka mbetur i pastër. Dhe nuk ka mundur kjo fëlliqësirë, të më falni për shprehjen, ky pislëk social, shoqëror, nuk ka mundur akoma ta bëj pis. Dhe prandaj nuk i thot i mat, po i thot babi, sepse kështu i ka thënë që i vogël. Dhe ka mbetur ende i paprekur në qiltërsinë e tij. Pikërisht. Qartë, sa e vështirë është të arrish ta konceptosh një vepër të tillë? Është një nevojë ndoshta edhe juaja për të qenë i paprekur nga ajo që japin lajmet çdo ditë? Unë mendoj që do ishte mendje madhësi nga ana ime nëse do thoje që jam i paprekur. Deri aty nuk arri, por përpiqem. Si përpiqesh? Përpiqem çdo ditë me një furçë të madhe. Mbas i laj dhëmbët, të heq pa pasërti të dhëmbëve. Se më i la dhëmbët jam. Po qillon nga njerëz. Po prandaj të them. Se çfarë nuk çdo ditë, mos u trëmb, mos u. Kështu që kam dhe disa lloj furçësh. Okej. Jo për t'ia bërë të tjerëve. Se furçën ne shqiptarët konsiderojmë atë që unë ta bëj ty ose ati për interesa të caktuar, ndërsa unë përpiqem që këto lloj furçash ti përdor për vete, për vet pastrim. Okej. Okay. Se sa i arri qëllon nga njerë që mlodhe dhe dora, se varet nga sasi e plurit që ka marë organizmi ose robat, ose veshja, ose flokët, ose edhe mëndja nga njerë. Mendja është problemi i madh dhe kemi një problem të jashtëzakonshëm me mendjen. Shqiptarët po shohin që shkollën e tyre nuk e kanë më si dikur, pak nuk e kanë një institucion të shenjtë dhe mesazhet e pafundme që kemi pasur për ditën e sotme shumë janë vënë fajin sigurisht politikës. Ne shqiptarët e duam shkollën, por është shkolla që ka një problem me nenën, thotë njëri. Shkolla e shkruan shqipe gabim, na bie në grusht, na ka për veshje, nuk ka pedana që të shkojmë gjithë në përshkolla. Ndërkohë përshëndesim vetë çunat e Burgut, ata bën një shkollë tjetër shumë simpatike. Kjo akademie. Dirama është nga blloku e qartë një koment. Po. Ju përshëndes çuna për të ardhur keq se si letërsia, lehtësia për të ikur ka zhdukur vullnetin dhe dëshirën për të bërë vendin siç e duam. Cili është raporti juaj me të rinjtë dhe me shkollën tuaj? Zoti Shundi. Po unë kam pasur fatin që kam qenë disa vite pedagog në Universitetin e Arteve, dikur Akademia e Arteve, pra kam pasur vite të tëra kontakte direkte me brezin e ri, ta quajmë, vazhdoj të kem kontakte, sepse në teatrin zonje Bujtinës vazhdojnë të vinë aktorë të rinjë, regjizorë të rinjë, të cilët, si që themi ne tani, performojnë atje. Dhe më të japin që faqin. Lotin. I lojnë fen. Kështu që
duke në rënë baterit të neve, kemi nevoj për baterit e reja. Për litium nga publiku? Kemi nevoj sepse litium, duam, ose nuk duam ne, atë loj energjie që e ka rinia, që ne gradualisht po në ambaron, po në ikën, e përdorim për të kompensuar mungesën tonë të energjisë. Dhe kjo është gjë shumë e mirë. Sigurisht është cikli i jetës, është mbi të është ndërtuar shoqëria njerëzore, mbi këtë kalim stafete. Po a vini re një ndryshim tek brezi i ri të çdo cikël që kalon për çdo vit? Apo rinia është rini e pakoshme? Të... Nuk e di të sjelljeve tipologjisë apo të dëshirave, pritshmërive, a janë ende... Janë që komplekse gjërat, por besoj e keni dëgjuar se edhe neve na thonë, edhe juve mund t'ju thonë, si ju nuk kam, nuk vin më. Okay. Si ju. Dhe më si unë, si ju, si... Si brezi. Si brezi. Edhe gjë që është normali, s'ka si vin. As si unë nuk vin njëri tjetër, nuk kemi arritur të klonohemi akoma. As si ju nuk ka pse vjen dhe nuk do të mund të vi dikush tjetër. Pra, çdo njëri është unik në qenën e vetë, nuk mund të ketë dy njësoj. Që këtu... Pa pretendimi pa diskutim, nuk vin, pa sigurisht që nuk vin. Unë nuk di të ringjallët njëri përveç Jezusit. Okay. A i po, thonë që unë gjallë bukëri, në regullë, për ne tjerë di jo. E kuptoj. Ndërkohë, flasim pak për zonjën e Bujtinës. Cili është profili i atyre që e frekuentojnë, konsumatorëve të asaj? Po, aty nuk ka mosh. Unë vetë jam përpjekur të bëj një loj politike në drejtim të publikut. Duke filluar nga një gjë fare thjesht, për një publik të rritur, okay, normal, bileta është x lek. Okay. Ndërsa për çdo pensionist është gjysmë çmimi. Okej. Okay. Në fakt pensionistët nuk janë një target group që e frekuentojnë shumë jo botën artistike këtej poshtë, pak te nga qendra Kino Studio, është pak më ndryshe. Ato që kanë interes për teatrin, janë ata që kanë pasur vazhdimisht interes për teatrin, sepse një person që kur shkon 70 vjeç në qoftë se nuk ka parë kurrë në jetën e vet teatrit, sepse nuk ka dashur, nuk ka pasur mundësi. Është edukatë. Është vështirë tani 70 vjeç ta filloj të shikoj teatr. Mendoj. Është pak e vështirë ta kuptoj. Edhe imagjino so baletun, jam vetë, s'kam lojë gjë. Të shoh në balet se ç'ke një lloj stretching, një stretching un, ke një elasticitet. Jo, është si çaloj çiku. Por ndërkohë babi siç tham do të jetë të dielën dhe të dielave. Çdo të diel në orën 20 të darkës. 20 të mbrëmjes ata. Mund ta rikujtojmë ku ndodhet zonja Bujtinës për ata që po na ndjekin këto momente, se është teatr privat dhe nuk është kjo te hartat. Këto te hartat e bashkisë këtu për teatrin ti kanë vënë aty? Jo, nuk na kanë vënë akoma. Akoma mos ti paragjykojmë, nuk besoj se kompleksohen teatri te Bashkia. Domethënë në këtë rast vetëm fiton nga puna juaj normalisht? Jo, edhe shpenzon sepse kjo vepër babi është bashkëpunim. Okay. Midis teatrit ton, zonja Bujtinës dhe bashkisë Tiranë. Ah, shumë mirë. Paktën është gjendur. Në këtë rast duhet të falenderuar. Jo, sigurisht. Për këtë rast, për të tjerët pastaj besoj që do të mund të gjejm kemi plot për ta kuptimin e duhur, gjuhën e duhur, besoj. E qartë, shumë mirë atëherë që e paska për diçka të mirë bashkia, ndërkohë të rikujtojmë është në Kino Studio, besoj, pranë përballë Kino Studios. Atje ku ka qenë Kino Studio, atje ku ka qenë Shqipëria e Re, atje ku sot është godina e Ministrisë Kulturës. Po. Pra në vijë erore nga Ministria e Kulturës nuk është më shumë se 100 metra. E kuptoj. Dakor, kështu që gjithë e shënuat se ku ndodhet. Sidoqoftë keni Google gjithë kur të shkoni aty, e gjeni akoma më këllaj afrohen në Kino Studios të dielën në mbrëmje dhe të dielave të tjera sigurisht të ardhmen. A keni një etje, një siguri, një si dëshirë për shfaqje të tjera, çfarë do doni të shihni te zonja Bujtinës? Besoj keni edhe projekte të tjera. Po, kemi sigurisht. Se teatri për vetë natyrën e tij, sa do që vdes çdo natë mbas i mbaron shfaqja, ka aftësinë të ringjallet për sfitë nesmen. Ndryshe nga brezat. Që për gjithë ata që duan pak rilindje,
Ajo e vërteta, ose... Se e te prova. E pesi, e pesi. Te prova. Rizikova, ju afrova flakës, por i gëtë. Rilindje, nga jo e vërteta, në teatr, sidomos të zonja Bujtinës, këtë fillimisht duhet shifni babin e Naun Shundit, duhet duhet Naun Shundit, duhet babaj ti, po vepra e ka titullohet babi, dhe pa tjetër që është një reflektimi gjithë kësaj për ditë të shmëris son spektakulare, e kemi qikë spektakulare? Në kur të shkojmë? Në sfer, po... Dilën, nuk marron shumë, mos, ne duhet të flejmë. Jo, jo, çfaqja është fix 65 minuta. Fix 1 orë e 5 minuta. Kemi kohë të flejmë herët. Ti flej herët, besoj. Unë? Po, e qartë, e qartë. Dakor, po zonë shumë? Në qovë se do të mund të flinim basi të shikoni. Ma pëse na i thua... Men një një shumë... Trinitrin me vete, a dalat me vete. I ka doktorit gjitha. Do filloj zemra, bam, bam, bam. Në qovë se... Bila trend, bila pril... Në qovë se kemi, si i themene, sensibilitetin e dur. Jo, unë kafshët të përjetuar. Genti është që mi ndjesëm, unë nuk e kafshët. Si ta kemi. Me gjithatë paktin i ka të gjitha ilaqe për të qëtu rafet e zemrës, për të ullë rafet e zemrës, për të qetsu. Andër canaksun. Te babi, si do mos kjo fraza fundit që shumë interesante, te këzonja e Bujtinës të dilin në 20.00, shpenzojnë në mënyrë cilësore 65 minutat e asajt të dilis në mbrëmje. E mbëllu këtu, zote Shundi? Me kënejsi. Falemderit shumë për kohën. Falemderit juve. Edhe për durimin. Jeni të mirë se ardhur në teatrin. Zonja e Bujtinës, si që është i mirë pritur dhe i mirë se ardhur gjdo njeri që do të shikoj një njeri atje që jam unë, që ju fletë Shqip, dhe as i thot A dhe Zhës i thot Zhë. Në falemderit. E mbëllim me këta.